vitin e kaluar, mund të themi që ka qenë një nga ato vitet që un kam përjetuar një vrull, një vrerë, një gjuhë urrëtie të papar në rrjetet sociale. Inboxi im ka qenë i mbushur plot, stërplot. Më së shumti me adresa false edhe anonime, un nuk mbështesja dhe nuk përqafoja absolutisht publikisht fenomenin e një personazhi të njohur dhe me sa duket njerëzit e kanë shumë problem ta përtypin, ta perceptojnë që në radh të parë njerëzit janë ndryshe. Kur isha pjesë dancing, mami lexonte komentet edhe thoshte po si e përballon ti këtë gjë, jam mërzitur shumë, thoshte nuk i lexoj dot këto komentet, më vjen që t'u kthej, që të them. Edhe ajo që unë i thash ishte që të lutem, nëse mundesh që ti lexosh dhe të mos prekesh, pra të ndikoj në shëndetin tënd, në emocionet e tua, perfekt. Lexoj. Por kam përshtypjen që do prekesh. Kështu që e mira është të mos e lexosh fare. Mendoj që janë njerëz që ndihen bosh. Edhe pasigurit apo qoftë edhe problemet e jetës së tyre i pasqyrojnë edhe i shfaqin duke nxjerr vrerë dhe gjuhë urrëtie për njerëzit e tjerë. Kështu që e mira është t'i vëm pak këmbët edhe në këpucët e tjetrit. Michelle Obama thot një shpresë shumë bukur. Bëni gjërat që ndjeni dhe që mendoni që i bëni mirë dhe ndiheni mirë. Njerëzit kanë gjithmonë diçka për të thënë. Dhe ta përqafojmë të që jemi të gjithë ndryshe, po jemi të gjithë të bukur ashtu siç jemi. Kështu që më shumë dashuri për njëri tjetrin edhe mos lejoni që t'ju deportoj dhe t'ju lëndoj çdo gjë. Jo urrëties? Jo gjuhës urrëties. Më shumë dashuri. Dashuria i shëron që gjitha. Okej. Do një përshëndetje?